Sot jemi në Korçë për t'ju përcjellë një tjetër ngjarje të gëzueshme të Kishës Ortodokse Autoqefale të Shqipërisë, frymëzimin e mitropolitit të ri të Korçës, Hirësisë së Tij Anastasit. Kambanat bien gëzueshëm. Besimtarët afrohen të takojnë mitropolitin e ri, Hirësinë e Tij Anastasin. Ai i bekon besimtarët me kryqin e shenjtë. Çaste gëzimi të paharrueshme. Në fillim të shërbesës, At Grigori lexon shpalljen e Sinodit të Shenjtë të Kishës Ortodokse Autoqefale të Shqipërisë për fronëzimin e mitropolitit të ri. Kisha Ortodokse Autoqefale e Shqipërisë, Sinodi i Shenjtë. Hiri dhe paqja nga Perëndia, Zoti i Plotfuqishëm, qoftë me ju. Zoti ynë Jisu Krisht, për dashurinë e Tij të pakufishme ndaj njerëzimit, u bë njeri për shpëtimin tonë dhe themeloi Kishën e Shenjtë me qëllim që të përcillte tek çdo besimtar shpëtimin nëpërmjet mësimdhënies, shenjtërimit dhe udhëheqjes së tyre nga apostujt e shenjtë dhe nga pasardhësit e tyre barinjtë e Kishës. Ai i caktoi ata si vazhdues të veprës së tij shpëtimtare duke thënë, Ashtu si më dërgoi Ati, edhe unë ju dërgoj ju. Ai që ju dëgjon ju, më dëgjon mua, dhe ai që ju përbuz ju, më përbuz mua. Ai që ju pranon ju, më pranon mua, dhe ai që më pranon mua, pranon atë që më dërgoi. Ashtu si kisha është e përjetshme, edhe vepra e apostujve është e përjetshme, e ruajtur nëpërmjet dhuratave të Shpirtit të Shenjtë në misterin e priftërisë. Shën Ignat Hyjmbajtësi dëshmon, sepse nuk mund të kuptohet kisha pa ta. Pa këta nuk quhet kishë. As besimtari nuk shpëtohet jashtë kishës dhe as nuk përfiton pa ekonomët e mistereve hyjnore, barinjtë dhe mësuesit. Në krye të tyre qëndron peshkopi, i cili mban detyrën më të lartë. Rrjedhimisht bëhet e qartë rëndësia supreme e detyrës episkopale në Kishën Ortodokse dhe domosdoshmëria e saj. Sinodi i Shenjtë i Hierarkisë së Kishës Ortodokse Autoqefale të Shqipërisë, në përputhje me statutin e Kishës dhe nën drejtimin e Forlumturisë së Tij, Kryepiskopit të Tiranës, Durrësit dhe gjithë Shqipërisë, Zotit Joan, më 16 shtator 2025, në selinë e Sinodit të Shenjtë, me votim kanonik unanim, zgjodhi dhe emëroi si Mitropolit të Korçës Hirësinë e Tij, Episkopin e deritanishëm të Krujës, Zotin Anastas Mamaj, një hierark i përkushtuar, punëtor i dalluar i Ungjillit dhe me përvojë të mjaftueshme për të udhëhequr shërbesën e lartë të baritorisë. Kështu Hirësia e Tij, Mitropoliti i Korçës, Zoti Anastas, shpallet me hirin e Shpirtit të Shenjtë, bari i vërtetë, kanonik dhe i ligjshëm i Mitropolisë së Shenjtë të Korçës, me të drejtën të bekojë, të shenjtërojë dhe të kryejë të gjitha detyrat e tij episkopale. Duke ju bërë këto të ditura, Sinodi i Shenjtë i Hierarkisë së Kishës Ortodokse Autoqefale të Shqipërisë ju këshillon dhe ju urdhëron të pranoni Hirësinë e Tij, Mitropolitin e Korçës, Zotin Anastas, si bariun tuaj kanonik dhe të ligjshëm, t'i bindeni dhe t'i nënshtroheni atij me gatishmëri sipas urdhërimit të Shkrimit të Shenjtë. Binduni udhëheqësve tuaj dhe nënshtrojuni atyre, sepse ata vigjilojnë për shpirtrat tuaj sikur duhet të japin llogari. Përmendni emrin e tij në të gjitha ceremonitë e shenjta dhe lutjet sipas rendit kishtar dhe tregoni ndaj tij si ndaj atit tuaj shpirtëror çdo nderim. Hiri i Kryebariut të Lartë, Shpëtimtarit tonë Jisu Krisht dhe mëshira e tij e pafund qoftë me të gjithë ne. Sinodi i Shenjtë i Kishës Ortodokse Autoqefale të Shqipërisë. Forlumturia e Tij, Kryepiskopi i Tiranës, Durrësit dhe gjithë Shqipërisë, Joani, Kryetar. Hirësia e Tij, Mitropoliti i Apollonisë, Nikolla. Hirësia e Tij, Mitropoliti i Elbasanit, Andoni. Hirësia e Tij, Mitropoliti i Amantias, Nathanail. Hirësia e Tij, Mitropoliti i Beratit, Asti. Hirësia e Tij, Episkopi i Krujës, Anastasi. Lutemi për Atin dhe Kryepiskopin tonë Joanin, Kryepriftërinjtë e Shenjtë që përbëjnë Sinodin e Shenjtë të Kishës së Shqipërisë dhe për gjithë vëllazërinë tonë më Krishtin. Lutemi për Mitropolitin tonë Anastasin, të vendosur nga mbledhja e shenjtë të Kryekryesie, Mitropolisë së Shenjtë të Korçës, Pogradecit, Kolonjës dhe Vollit dhe Voskopojës. dhe që ta ketë Kryebariun tonë, Krishtin ndihmë e përkrahje. Në këtë shërbesë fronëzimi, mbajti fjalën në emër të klerit të të gjithë Mitropolisë, At Mihal Sanellari. Sot me bekimin dhe mëshirën e Trinisë së Shenjtë të njëqenshme dhe të pandarë, me vlerësimin dhe zgjedhjen e Sinodit të Hierarkisë të Kishës Ortodokse Autoqefale të Shqipërisë, kemi nderin dhe gëzimin të jemi dëshmitarë të fronëzimit të bariut të ri të Mitropolisë të Shenjtë dhe Perëndishpëtuar të Korçës, Imzot Anastasit. Një ditë e shenjtë për Mitropolinë tonë, sepse mëshira e Zotit na dhuroi një bari të ri shpirtëror, një drejtues dhe një atë, që me bekimin e Kishës dhe me veprimin e Shpirtit të Shenjtë ngjitet në fronin e Mitropolitit. Ditë hiri, gëzimi dhe frymëzimi për Kishën, dioqezën, qytetin dhe të gjithë besimtarët. Shkrimi i Shenjtë na kujton se bariu i mirë jep jetën për delet e tija. Kjo është thirrja dhe misioni juaj të cilin merrni sot mbi supe, të jepni jetën tuaj për grigjën e Krishtit, jo si zotërues mbi trashëgiminë e Perëndisë, por si shembull për atë dhe si atë. Kujdesuni për veten dhe për grigjën, mbi të cilën Fryma e Shenjtë ju vendosi episkopë, që të baritoni Kishën e Perëndisë, të cilën Ai e fitoi me gjakun e Tij. Kjo është thirrja dhe misioni që ju sot merrni përsipër. Shën Joan Gojarti na thotë, Detyra e episkopit është më e rëndë se çdo pushtet tokësor, sepse ai kujdeset jo për trupin, por për shpirtin e njeriut që ka vlerë më të madhe se e gjithë bota. Edhe vazhdon, Shpirtrat e njerëzve janë thesaret më të mëdha dhe episkopi është kujdestari i tyre përpara Perëndisë. Kjo fjalë e etërve na kujton rëndësinë e detyrës tuaj. Me këtë frymë, ne e shohim fronëzimin tuaj jo si një privilegj, por si një kryq, si një thirrje shërbimi dhe përulësie, që kërkon dashuri, urtësi dhe guxim shpirtëror. Shën Cipriani i Kartagjenës shkruan, Episkopi është te kisha dhe kisha është tek episkopi. Kush nuk është me episkopin nuk është me kishën. Kjo e vërtetë na jep sigurinë se prania juaj baritore do ta bëjë Mitropolinë të qëndrojë e fortë dhe e bashkuar dhe e rrënjosur në besimin ortodoks. Me fronëzimin tuaj ne ndjejmë praninë e gjallë të Kishës, e cila na bashkon të gjithëve rreth Krishtit. Ju vini mes nesh jo si një sundimtar, por si një shërbëtor i Ungjillit, si mësues i së vërtetës dhe si një atë shpirtëror, që do drejtojë popullin e Perëndisë drejt shpëtimit. Shën Ignati i Antiokisë shkruan, Pa episkopin nuk ka kishë. Dhe në një tjetër vend thekson, Kush ndjek episkopin, ndjek dhe nderon Atin që e ka dërguar. Sot, duke ju mirëpritur në fronin e Mitropolitit, ne ndjejmë praninë e gjallë të Kishës në mesin tonë, sepse episkopi është ikona e dukshme e Krishtit. Ju vini si bari, si atë, si mësues shpirtëror dhe si shpallës i dashurisë të Krishtit. Në emër të të gjithë klerikëve dhe të popullit besimtar, ju shprehim urimet më të përzemërta dhe përshëndetjet më të ngrohta. Ju presim me dashuri dhe me besim dhe me shpresën se nën udhëheqjen tuaj Mitropolia jonë do të vazhdojë atë rrugë që Kisha na mëson dhe që paraardhësi juaj, Fortlumëria e Tij, Imzot Joani ka ndërtuar, duke u treguar dhe ju një vazhdues i denjë i misionit tuaj episkopal, në besim, në unitet dhe në dashuri. Lutemi që shërbesa juaj të udhëhiqet gjithmonë nga drita e Frymës të Shenjtë me urtësi dashuri dhe përkushtim ndaj të vërtetës të Ungjillit. Ju sigurojmë me hirësi se do të gjeni gjithmonë mbështetjen dhe bashkëpunimin e sinqertë nga kleri dhe populli i kësaj mitropolie. Do të jemi krah jush si bashkëpunëtorë në vreshtin e Zotit, që fjala e Ungjillit dhe dashuria e Krishtit të ndriçojnë. Në këtë ditë soleme, lutja jonë është që Perëndia t'ju japë urtësi, forcë dhe durim në çdo në çdo sfidë, që fronëzimi juaj të jetë bekim për qytetin, për vendin dhe për gjithë kishën. Urojmë Zoti t'ju japë shëndet, ditë të gjata dhe shërbesë të të frytshme. Lutja jonë sot është që Perëndia i Gjithëmëshirshëm t'ju japë urtësinë e Shën Vasilit, dashurinë e Shën Nikollës, guximin e Shën Athanasit. durimin e Shën Joan Gojartit dhe ndriçimin e etërve, që të drejtoni me frymë atërore grindjën që sot ju besohet, dhe shërbesa juaj të jetë gjithmonë për lavdi të Perëndisë dhe për shpëtimin e shpirtrave. Me fjalët e psalmistit, Shkopi yt dhe purteka jote ato më ngushëllojnë, do të doja o Hirësi në emër të të gjithë popullit dhe klerit, t'ju japim këtë shkop baritor, për të drejtuar me dashuri dhe për të gjykuar me dhembshuri. Axios, i denjë. Kryepiskopi Joan mban fjalën e rastit për këtë ngjarje të madhe të kishës sonë. Të dashur vëllezër hierarkë, të nderuar autoritete lokale, deputetë dhe miq të ftuar, të dashur besimtarë të Dioqezës Korçës. Le të falënderojmë Perëndinë për dhuratën e Tij të patregueshme. Sot është një ditë e madhe gëzimi dhe bekimi për Mitropolinë e Korçës dhe për të gjithë kishën tonë. Jemi mbledhur në këtë kishë katedrale dedikuar ngjalljes së Krishtit për të fronëzuar Mitropolitin e ri, Hirësinë e Tij Anastas, një bir të devotshëm të kishës sonë, që sjell në këtë detyrë të shenjtë një kombinim përvojash dhe përkushtimi shpirtëror. Para se të flas për Mitropolitin e ri, më lejoni të kujtoj me mirënjohje të thellë punën titanike që është bërë në këtë Mitropoli të shenjtë nga Kryepeshkopi i ndjerë Anastas. Kur erdhi këtu, si në të gjithë Shqipërinë, gjeti një situatë tepër të vështirë. Kishat ishin të shkatërruara ose të kthyera në magazina, besimtarët ishin të frikësuar dhe të shpërndarë, klerikët pothuajse mungonin plotësisht dhe vetë nocioni i jetës ortodokse ishte dobësuar. Po me hirin e Perëndisë dhe me mbështetjen e besimtarëve të devotshëm, ai filloi punën e madhe të rindërtimit, si për ngritjen e infrastrukturës fizike, ashtu dhe asaj shpirtërore, një vepër të jashtëzakonshme të cilën kreu me sukses të plotë. Unë pata bekimin dhe privilegjin të vazhdoja veprën e tij për 27 vjet. Ndonëse ishte një punë plot sfida dhe pengesa, këtu gjeta një komunitet ortodoks të mrekullueshëm, të devotshëm dhe shpresëtar, të cilët më mbështetën dhe m'u gjendën pranë në çdo vështirësi. Vitet që kam kaluar këtu janë ndër më të bukurit në jetën time dhe Korça, si edhe çdo qytet e fshat i kësaj mitropolie, çdo kishë, çdo enori dhe çdo familje besimtare janë dhe do të jenë përgjithmonë në zemrën time. Ju falënderoj dhe do ju kujtoj gjithmonë me mirënjohje. Hirësi, vëlla dhe bashkëmeshtar në Krishtin. Ti vjen në këtë mitropoli në moment të rëndësishëm. Themelet janë hedhur, strukturat janë ndërtuar, por puna për forcimin dhe thellimin e besimit duhet të vazhdojë me intensitet të ri. Dhe ti je personi i duhur për këtë mision. Prandaj sot, me gëzim të madh, por dhe me emocion të thellë, unë po të dorëzoj ty këtë thesar të çmuar. Po ta dorëzoj jo si diçka që më përket mua, po si një amanet të shenjtë, Që kryepiskopi Anastas ma besoi dikur mua, e tani kalon tek ti për ta ruajtur, kultivuar dhe zhvilluar më tej. E di që po e lë në duar të sigurta dhe të afta. Përvoja jote, formimi yt dhe mbi të gjitha përkushtimi yt i dëshmuar më japin siguri të plotë se Korça do të lulëzojë nën udhëheqjen tënde. Dhe këtu dua të ndalem pak më gjatë tek shembulli yt personal. Sepse është veçanërisht frymëzues për kohën tonë. Ti kishe një karrierë të shkëlqyer në botën e biznesit. Për 12 vjet ke punuar në banka prestigjioze, ke mbajtur poste drejtuese, ke pasur një të ardhme të sigurt dhe të ndritur në aspektin material. Shumë të rinj sot do të ishin të kënaqur me gjysmën e asaj që ti kishe arritur. Por në vitin 2017, në kulmin e suksesit profesional, Ti dëgjove thirrjen e Zotit, Eja pas meje. Dhe ti, si Matheu tagrambledhës, si Pjetri dhe Andrea peshkatar, le gjithçka dhe e ndoqe Krishtin. Kjo nuk është thjesht një histori personale, është një mesazh i fuqishëm për shoqërinë tonë materialiste. që mendon se lumturia gjendet në para dhe pushtet. Vendimi yt për të lënë karrierën bankare e për t'iu përkushtuar kishës është dëshmi e gjallë se Krishti vazhdon të thërrasë njerëz në shekullin e 21 dhe se ka ende njerëz të guximshëm që i përgjigjen kësaj thirrje. Ti je prova e gjallë se fjalët e Ungjillit janë të gjalla dhe vepruese, se nuk është një relikt i së kaluarës, po forcë transformuese për të tashmen dhe për të ardhmen. Rruga jote drejt këtij momenti ka qenë e gjatë. Linde në Vlorë në vitin 1979. Që i ri tregove etje për dije, duke studiuar fillimisht në Athinë për gjuhën greke, pastaj studiove në Universitetin e Vlorës, duke marrë diplomë në administrim biznes, master, gjatë viteve 2001-2005. Këto studime të dhanë një formim të gjerë intelektual dhe kulturor. Ati yt shpirtëror, Kozma Qirio, ky shërbëtor i përulur, por madhështor i kishës sonë, martir i heshtur i viteve të komunizmit, të pagëzoi në vitin 1992, duke hedhur në zemrën tënde të njomë farën e dashurisë për Krishtin dhe kishën. Nga ai mësove se besimi i vërtetë nuk qëndron në fjalë të mëdha, po në vepra të vogla dashurie. Mësove se kisha mbijetoi jo me politikë dhe diplomaci, po me lutje dhe sakrifica. Bashkëpunimi yt me të paharruarin mitropolit Ignat të Beratit ishte një tjetër shkollë formimi, ku mësove nga urtësia dhe përvoja e tij shpirtërore. Gjatë gjithë viteve në bankë, nga 2005 në 2017, ti nuk u shkëpute kurrë nga kisha, që nga viti 2006 ishe anëtar aktiv i Këshillit Kleriko Laik, duke kontribuar me përvojën tënde profesionale në administrimin e kishës. Kur më në fund iu përkushtove plotësisht kishës në vitin 2017, përparimi yt ishte i shpejtë por i natyrshëm. I paharruari kryepiskopi Anastas, duke parë përkushtimin tënd, të dorëzoi brenda dy vitesh nga diakon në prift dhe më pas në arkimandrit. Kjo nuk ishte thjesht avancim hierarkik, po njohje e përkushtimit tënd të plotë. Çdo dorëzim ishte jo vetëm një akt liturgjik, por një moment formimi, një transmetim përvoje dhe urtësie. Nga mësimi i Zotit tonë Jesu Krisht, nga jeta shpirtërore e kishës sonë në shekuj, si dhe nga paraardhësit tanë, mësojmë se një atë shpirtëror duhet ta udhëheqë grigjën e tij me dashuri dhe përkushtim. Mësojmë se bariu i vërtetë nuk sundon mbi grigjën, po i shërben. Se dashuria baritore nuk është abstrakte, po konkrete. Është të vizitosh të sëmurin, të ushqesh të uriturin, të veshësh të zhveshurin, të ngushëllosh të pikëlluarin, të forcosh të dobëtin, të mësosh të paditurin e të udhëheqësh të humburin. Gjithashtu mësojmë se si të kombinohet urtësia me thjeshtësinë, autoriteti me përulësinë, vizioni me realizmin dhe se si të ndërtojmë jo vetëm ndërtesa kishash, po dhe tempuj shpirtërorë në zemrat e njerëzve. Se gjithmonë duhet të themi të vërtetën, por siç na mëson Shën Pavli, të themi të vërtetën në dashuri, jo në urrejtje. Të urrejmë mëkatin, po ta duam mëkatarin. Dhe mbi të gjitha, mësojmë ta duam Perëndinë. Dhe e dimë se të gjitha u ndihmojnë për mirë atyre që duan Perëndinë. Duke mbajtur këto mësime në mendje dhe zemrën tënde, e duke i zbatuar ato me përkushtim në jetën dhe punën tënde, do të shpëtosh edhe veten dhe ata që të dëgjojnë ty. Hirësi, Korça është kryeqyteti kulturor i Shqipërisë, djep i arsimit kombëtar dhe qendër e rezistencës shpirtërore, ku lindi Rilindja Kombëtare dhe u hap shkolla e parë shqipe. Por sot si në gjithë vendin tonë, dhe ajo përballet me sfida të mëdha. Emigrimi masiv i të rinjve, plakja e popullsisë, vështirësitë ekonomike, ndikimi i sekularizmit, humbja e vlerave tradicionale dhe dobësimi i familjes, e cila është shtylla për të pasur një shoqëri të shëndetshme dhe funksionale. Jam i bindur se do të gjesh përgjigje krijuese për këto sfida. Do të dish të komunikosh me të rinjtë në gjuhën e tyre, duke përdorur mjetet moderne, por pa kompromentuar mesazhin e përjetshëm. Përvoja jote, si drejtor ekzekutiv i Logosit, anëtar i bordeve të klinikës Ungjillizimi dhe shkollës Frymë Dashurie, si dhe detyra si protosingjell i kryepiskopatës, kanë dëshmuar aftësinë tënde për të udhëhequr institucione arsimore, dhe për të kuptuar edhe dimensionin social të Ungjillit. Ndërsa studimet teologjike në Universitetin Logos të kanë dhënë thellësi në doktrinën dhe në jetën shpirtërore. Ti je thirrur të jesh jo vetëm administrator i aftë, po mbi të gjitha atë shpirtëror, udhërrëfyes dhe ngushëllues. Je thirrur që të jesh një dritë që ndriçon errësirë, një zë që shpall të vërtetën, një dëshmi e gjallë se Krishti është i gjallë. Populli i Korçës pret shumë nga ty. Klerikët presin udhëheqje, të rinjtë frymëzim, të moshuarit ngushëllim dhe të varfrit ndihmë. Në momentet e vështira, kujto thjeshtësinë dhe devotshmërinë e Atë Kozmait, përulësinë dhe durimin e Hirësi Ignatit, diturinë dhe dashurinë e Kryepiskopit Anastas në veprën e tij të pashoqe në ringritjen e Kishës sonë nga gërmadhat. Por sidomos kujto fjalët e apostullit, Unë mund të bëj gjithçka me anë të Krishtit që më forcon, sepse pa Krishtin nuk mund të bëjmë dot asgjë. Nuk je vetëm. Pas teje qëndron e gjithë kisha jonë, Sinodi i Shenjtë, klerikët e nderuar dhe qindra mijë besimtarë që do të luten për ty. Ki ndërmend gjithmonë se të është dhënë hiri i Perëndisë Dhe Perëndia nuk na ka dhënë frymë frike, po frymë force, dashurie dhe urtësie. Së bashku do të vazhdojmë detyrën e shenjtë që na është besuar. Le të lulëzojë Mitropolia nën drejtimin tënd. Le të bëhet Korça qendër rrezatimi shpirtëror për të gjithë vendin tonë, model për gjithë botën ortodokse. Ju uroj jetë të gjatë dhe të frytshme në vreshtin e bekuar të Zotit dhe Perëndisë sonë Jesu Krisht. Axios! Kryepiskopi Joan, mbas fjalës së tij, i dhuron Mitropolitit të Korçës shkopin baritor. Po të dorëzoj këtë patericë e bërë me dashuri nga Pater Thonai, një murg në Malin e Shenjtë, e ta kesh gjithmonë parasysh për të ruajtur pa dyshim doktrinën e besimit, po dhe përvojën shpirtërore të gjatë nga Mali i Shenjtë. Axios! Më pas, mitropoliti i Korçës, Hirësia e Tij Anastas, iu drejtua të pranishmëve me këto fjalë. Si t'ia shpaguaj Zotit të gjitha të mirat që më ka dhënë? I bekuar qoftë Perëndia dhe Ati i Zotit tonë Jesu Krisht. Ai na ka bekuar përmes Krishtit, duke na dhënë çdo bekim shpirtëror e qiellor. Fortlumturia juaj, Kryepiskopi i Tiranës, Durrësit dhe i gjithë Shqipërisë Zoti Joan, vëllezër të shenjtë, kryepriftërinj, Anëtarë të Sinodit të Shenjtë të Kishës Ortodokse Autoqefale të Shqipërisë, vëllezër të dashur kryepriftërinj, priftërinj dhe diakonë, të nderuar përfaqësues të komuniteteve fetare, pushtetit qendror e lokal, anëtarë të Parlamentit, ambasadorë dhe përfaqësues të institucioneve, të nderuar miq e të ftuar, vëllezër dhe motra në Krishtin. Sot ndodhem përpara Perëndisë dhe përpara jush me një ndjenjë të papërshkrueshme falënderimi dhe mirënjohje. Çdo fronëzim nuk është kurrë një akt i thjeshtë njerëzor. Ai është ngjarje e Kishës, një gur i ri i vendosur në tempullin e gjallë të trupit të Krishtit. Shën Joan Gojarti na ndërgjegjëson për peshën e madhe të shërbimit tonë, kur kujton se mbi supet e episkopit rëndon barra e shpirtrave, përgjegjësi e shenjtë që e lidh ngushtësisht me kryqëzimin e dashurisë baritore. Ndërsa Shën Vasili i Madh pohon se peshkopi është goja e Krishtit kur mëson dhe dora e Krishtit kur shërben, duke i dhënë formë të dukshme fjalës dhe dashurisë hyjnore. Në dritën e këtyre mësimeve, peshkopi është thirrur të mbajë ndezur pishtarin e besimit, të mësojë të eturit për të vërtetën, të ngushëllojë të lënduarit dhe të udhëheqë me frymë shërbese, duke u bërë shenjë e gjallë e pranisë së Krishtit në mes të besimtarëve. Ai nuk është udhëheqës sipas logjikës së botës, por bari që jep jetën për delet e tij. Kjo është masa që do të udhëheqë çdo hap timin, të mos kërkoj lavdinë e kësaj bote, por lavdinë e Krishtit, të mos kërkoj të më shërbejnë, por të shërbej, të mos qëndroj mbi të tjerët, por në mes të tyre, si njëri prej tyre. Për të gjitha këto në këtë moment zemra ime mbushet me përulësi, sepse e di se ky vend që po më besohet sot nuk është i imi, por i Zotit dhe i popullit të Tij. Lavdëroj Trininë e Shenjtë, Atin, Birin dhe Shpirtin e Shenjtë, që në çdo kohë i ka dhënë jetës sime drejtim dhe kuptim. Nuk është e mundur për asnjë njeri të mbajë barrën e episkopit pa hirin e Perëndisë. Pa të njeriu është i dobët, me të dobësia shndërrohet në forcë, frika në guxim, kufizimi në mundësi. Sepse hiri im në dobësi plotësohet, i thotë Zoti Pavlit, dhe fjala e tij, Kur jam i dobët, atëherë jam i fortë, është për mua jo thjesht një varg i shenjtë, por përvoja e gjallë e kësaj ore. Me emocion të thellë, shpreh mirënjohjen time ndaj Fortlumturisë së Tij Kryepiskopit Joan, të cilin Perëndia e zgjodhi për të qenë vazhduesi i veprës së paraardhësit të tij të ndjerë, ringritësit të madh të Kishës së Shqipërisë, Kryepiskopit të paharruar Anastas. Ai, themeluesi i një epoke të re për Kishën tonë, e ngriti atë nga hiri i shkatërrimit të ateizmit, me vizion, me vetëmohim, me dashuri dhe me zell të pakufishëm, ndërtoi kishat, hapi shkolla, frymëzoi breza klerikësh dhe besimtarësh, krijoi shpresë dhe mbi të gjitha vendosi themelet e ringritjes kanonike të Kishës sonë, duke e çuar drejt krijimit të Sinodit të Shenjtë si shprehje e plotësisë së autoqefalisë së saj. Të gjithë ne jemi dëshmitarë të sa më sipër përmenda. Ju nga të parët, Fortlumturi, dhe unë më i fundit ndër vëllezërit, i fundit deri në fund, dhe Perëndia më denjësoi të përjetoj të fundit momente të jetës së tij tokësore. Ajo përvojë dhe këshillat e tij të vyera do të mbeten të pashlyera në shpirtin tim. Sot, Fortlumturi, ju e vijoni këtë vepër me vizion, me dashuri dhe me sakrificë për Kishën. Ju siguroj se do të jem bashkëpunëtor dhe kirineas në këtë vepër, duke mbajtur sa të mundem kryqin e Kishës sonë. Dhe besoj se jo vetëm unë, por edhe të gjithë vëllezërit peshkopë të pranishëm këtu, që së bashku përbëjmë Sinodin e Shenjtë të Kishës Ortodokse Autoqefale të Shqipërisë, të cilët me respekt, përulësi dhe dashuri gjithashtu i falenderoj për besimin e shprehur ndaj meje dhe propozimit tuaj nëpërmjet votës së tyre të çmuar. Kemi të njëjtin qëllim, të bashkëpunojmë, të bashkëveprojmë dhe të mbajmë së bashku kryqin e Krishtit, që Kisha jonë të ndriçojë gjithmonë si dritë e së vërtetës dhe e shpresës. E vijoni veprën e paraardhësit tuaj, pasi shkëlqyet në drejtimin për më shumë se 27 vjet të kësaj mitropolie të shenjtë. U përkushtuat, u sakrifikuat dhe u bëtë atë i dashur për besimtarët klerikë e laikë, dhe u bëtë mik dhe një person i dashur edhe për të gjithë popullin. E dorëzoni këtë mitropoli sot, të lartësuar, të stolisur, të bashkuar, një grigjë e një bari. Kjo është arritja më e madhe, që të jenë një, sikundër ne jemi një. Mitropolia e Shenjtë e Korçës ka një vend të nderuar në historinë e kishës sonë. Korça është e quajtur shpesh qyteti i dritës dhe kulturës. Këtu u hapën shkolla, këtu u formuan breza të tërë intelektualësh, këtu u lidh kultura me besimin dhe arsimi me shpirtin. Kishat e saj, manastiret e saj, ikonat dhe këngët e saj flasin edhe sot për një trashëgimni të pasur shpirtërore. Ky vend dha martirë si Shën Jakovi dhe Shën Nikodhimi, që i dhanë kurajo dhe shembull popullit gjatë periudhës së pushtimit osman. Dha njerëz të thjeshtë që e mbajtën gjallë besën, dha burra dhe gra që nuk iu nënshtruan errësirës së ateizmit. Dhe kjo është lavdia e tij më e madhe, jo ndërtesat e mëdha, jo emrat e famshëm, por shpirtrat e heshtur që ruajtën zjarrin e besës kur të gjitha dritat e tjera u shuan. Unë ndjej se hyj sot në një trashëgimni të shenjtë. Vij nga Vlora e Shën Eleftherit, Shën Anthisë, Shën Danaksit, Shën Nilit dhe Shën Romilit, ku Perëndia më denjësoi të jetoj me njerëz të virtytit dhe lutjes, sakrificës dhe altruizmit, për të cilët unë nuk isha i denjë, por tani jam shumë mirënjohës. Kozmai i Apollonisë, ura lidhëse e këtyre dy qyteteve gjatë kohës së përndjekjes komuniste, dhe Ignati i Beratit. E rrugës për këtu, rrugë të cilën e përshkrova pa e ditur për ku Perëndia më kishte nisur, jetova me dy kryepiskopët e kishës sonë, të madhin Anastasin e Shqipërisë dhe të urtin Imzot Joanin. Pra mos më prisni si të huaj, por si të njohur në Krishtin dhe në këta etër të shenjtë që përmenda. Nuk jam këtu për të filluar nga e para, por për të vazhduar një histori që ka rrënjë të thella. Jam këtu për të shkruar një kapitull të ri në librin e gjatë të besimit dhe të dashurisë që kjo mitropoli ka shkruar në shekuj. Sot sfidat janë të tjera. Nuk kemi përndjekje të hapura, por forma të fshehta të tyre. Shpërfillje, relativizëm, materializëm. Njeriu shpesh është i humbur mes shumë zërash dhe mes shumë tundimesh. Të rinjtë shpesh nuk gjejnë kuptim në jetën e përditshme. Këtu hyn misioni i Kishës, të jetë dritë dhe të jetë rrugë. Detyra jonë nuk është të dënojmë, por të ndriçojmë, jo të përjashtojmë, por të përqafojmë, jo të gjykojmë, por të udhëheqim. Kisha duhet të jetë si një spital shpirtëror ku të gjithë gjejnë shërim, si një shtëpi ku të gjithë të gjejnë ngrohtësi dhe si një shkollë ku të gjithë të mësojnë të vërtetën. Popull besëmirë dhe i dashur i Mitropolisë së Korçës, ju siguroj se nuk vij mes jush si i huaj, por si vëlla. Dëshira ime është që bashkë të njihemi më thellë. Kjo njohje nuk është një kuriozitet njerëzor, ajo është një thirrje shpirtërore që kthehet në marrëdhënie, marrëdhënie që kthehet në bashkëjetesë dhe bashkëjetesa në përjetim të Krishtit. Pa Krishtin çdo marrëdhënie është e brishtë, çdo bashkim është i përkohshëm, çdo vëllazëri është e pamjaftueshme. Me Krishtin edhe i panjohuri bëhet vëlla, edhe i largëti bëhet i afërt, edhe i huaji bëhet pjesë e trupit të njëjtë. Apostull Pavli na kujton, sepse ne të gjithë u pagëzuam në të njëjtën frymë për të qenë një trup. Në këtë trup që është Kisha nuk ka më ndarje, por një unitet të thellë që buron nga kryet e saj, Krishti. Shën Joan Gojarti thotë se Kisha është bashkësi dashurie dhe shpëtimi, ku askush nuk jeton për veten, por për tjetrin, sepse të gjithë jetojmë për Krishtin. Kjo do të thotë se unë si bari i ri mes jush, nuk mund t'ju njoh vërtet, nëse nuk ju shoh të bashkuar me Krishtin. Dhe ju nuk mund të më njihni mua përtej emrit dhe figurës, nëse nuk e shihni në mua shërbesën e Krishtit. Pra njohja jonë duhet të ndodhë jo në një nivel njerëzor, por në përvojën e përbashkët të Fjalës dhe të mistereve të shenjta, aty në kungimin e shenjtë, aty ku Krishti bëhet buka e jetës sonë, ne njohim njëri-tjetrin jo si individë të ndarë, po si anëtarë të një trupi të vetëm, të një familjeje të shenjtë. Etër të dashur, bashkëpunëtorët e mi më të afërt në vreshtin e Zotit, ju jeni zëri i përditshëm i Kishës. Prania juaj e gjallë në çdo lagje, në çdo fshat e në çdo shtëpi. Përmes jush fjala e Ungjillit predikohet, misteret kryhen dhe populli i Perëndisë ushqehet me hirin e shenjtë. Ju jeni duart me të cilat Krishti bekon, buzëqeshja me të cilën Kisha ngushëllon dhe zemra me të cilën Bariu i mirë i mbledh delet e tij. Pa ju çdo fjalë e imja do të ishte pa jehonë, çdo përpjekje pa frut. Ju jam mirënjohës për gjithçka keni bërë deri më sot, shpesh në kushte të vështira dhe me sakrifica të heshtura. Unë ju premtoj se do të jem gjithmonë pranë jush me dashuri, me respekt dhe me lutje, sepse peshkopi mbi të gjitha është vëlla dhe shërbëtor mes shërbëtorëve. Nuk jemi thjesht bashkëpunëtorë, por bashkëvëllezër në Krishtin, të lidhur nga një përgjegjësi e madhe. dhe nga një dashuri që buron nga e njëjta frymë e shenjtë. Katekistë të dashur të Mitropolisë sonë, mësues të fjalës së jetës dhe shpërndarës të mesazhit të Ungjillit, ju jeni ura midis kishës dhe brezave të rinj, zëri që depërton në ndërgjegjen e fëmijëve, të rinjve dhe familjeve. Përmes jush Ungjilli hyn në çdo shtëpi dhe në çdo zemër, duke ndriçuar mendjet dhe duke formuar jetë të reja në Krishtin. Një shprehje e njohur thotë se të mësosh është një art më i madh se sa të sundosh. Dhe ai që mëson Ungjillin vendos themele për përjetësinë. Ky është misioni juaj i shenjtë. Shpreh mirënjohjen time për të gjithë ata që me përkushtim dhe dashuri mbajnë gjallë jetën e Kishës në këtë Mitropoli, anëtarët e këshillave kishtarë dhe epitropët që kujdesen për çdo nevojë të shenjtërores, ata që vullnetarisht japin kontributin e tyre, që me gëzim e zell i japin jetë çdo veprimtarie kishtare. Gratë e përkushtuara që shërbejnë në mensën tonë dhe jo vetëm, duke bërë të pranishëm Krishtin tek më të vegjlit e Tij. Sepse atë që ia bëtë njërit prej këtyre më të vegjëlve, mua ma keni bërë, thotë Zoti. Ju të gjithë, me punën tuaj të përditshme, të heshtur e të palodhur, jeni dora dhe zemra e Kishës sonë, jeni dëshmia e gjallë se besimi nuk është vetëm fjalë, por shndërrohet në dashuri konkrete në shërbim të vëllezërve dhe motrave. Të dashur bashkëpunëtorë më Krishtin, detyra jonë e përbashkët është ungjillëzimi i popullit të Perëndisë. Ky është qëllimi i shërbesës sonë, përhapja e lajmit të mirë, e lajmit të vetëm që jep kuptim dhe shpresë të vërtetë, Jesu Krishti i kryqëzuar dhe i ngjallur. Nuk ka tjetër shpresë për njeriun përveç Krishtit. Nuk ka tjetër dritë që ndriçon botën përveç Ungjillit të Tij. Siç thotë apostulli i kombëve, ne predikojmë Krishtin të kryqëzuar, fuqinë e Perëndisë dhe urtësinë e Perëndisë. Ky është thesari që na është besuar dhe që duhet të shpërndahet, jo të ruhet i fshehur, sepse Ungjilli nuk është një e vërtetë e mbyllur nëpër libra, por një jetë që kërkon të ndahet. Dhe Shën Joan Gojarti na kujton se nëse jeta jonë nuk është e denjë për mësimin tonë, atëherë fjalët tona bien në tokë të thatë. Prandaj të gjithë ne jemi thirrur të bëhemi jo thjesht përçues të një mesazhi, por dëshmitarë të gjallë të tij. E lus Zotin që misioni dhe puna jonë e përbashkët të jetë si fara e vogël, që duke rënë në tokë të mirë jep fryt të bollshëm, 30, 60 dhe 100 fish, Dhe kjo frymë të mos shuhet kurrë, por të rritet përherë, dhe Korça jonë e bekuar të jetë një qytet i ndriçuar nga drita e Ungjillit, një qytet i dashurisë, i shpresës dhe i bashkimit në Krishtin. Në këtë moment të shenjtë, dua t'u drejtohem posaçërisht juve, të rinjve, të cilët jeni shpresa dhe gëzimi i Kishës. Nuk jeni thjesht e ardhmja e saj, po jeni dhe e tashmja e saj e gjallë. Pa ju kisha nuk mund të jetë e plotë, nëse ju, sepse ju sillni freskinë, guximin dhe ëndrrat që e bëjnë kishën të rinovohet vazhdimisht në frymën e shenjtë. Ju ftoj të mos e shihni kishën si një institucion të largët, të ftohtë apo të huaj, por si shtëpinë tuaj. Është vendi ku gjeni miqësi të pastër, ku gjeni kuptim, ku ndjeni se jeni të pranuar dhe të dashur. Kisha është trupi i gjallë i Krishtit dhe secili prej jush ka një vend unik në të, një dhuratë, një thirrje të veçantë që askush tjetër nuk mund ta zëvendësojë. Shpesh të rinjtë kërkojnë identitet në gjëra që shuhen shpejt, në modë që ndryshon, në teknologji që vjetërohet dhe në kënaqësi të çastit që lënë zbrazëti. Por identiteti i vërtetë gjendet te Krishti, sepse vetëm Ai është dje, sot e përgjithmonë i njëjti. Ai ju njeh me emër, Ai ju do pa kushte, Ai ju thërret të jeni drita e botës dhe kripa e tokës. Mos e gjykoni Kishën për çdo dobësi njerëzore apo gabim të dikujt që është pjesë e saj, sepse Kisha nuk është bashkësi e të përsosurve, por bashkësi e atyre që ecin drejt përsosjes në Krishtin. Ajo është spitali shpirtëror, ku çdo plagë shërohet dhe askush nuk hyn në të pa ndjerë nevojën për mëshirën dhe hirin e Perëndisë. Siç thotë apostull Pavli,. Ne i mbajmë këto thesare brenda vetes sonë si në enë balte, që të duket qartë se kjo fuqi madhështore vjen prej Perëndisë e jo prej nesh. Edhe unë si bari mes jush dua të eci me ju, të ndaj ëndrrat dhe shqetësimet tuaja, të dëgjoj zërin tuaj dhe të mbështes përpjekjet tuaja. Kisha është shtëpia juaj, vendi ku të gjithë mund të rritemi në dashuri, në besim dhe në shpresë. Le të ndërtojmë së bashku një komunitet që ka Krishtin në qendër, sepse vetëm në të gjejmë kuptimin e jetës dhe lumturinë e vërtetë. Dua të nderoj sot me respekt autoritetet e vendit dhe çdo shërbyes publik që mban mbi supe përgjegjësinë e rëndë për të mirën e përbashkët. Kisha dhe pushteti tokësor nuk janë kundërshtarë, por janë dy shërbesa që megjithëse të ndryshme në natyrë, i shërbejnë të njëjtit popull. Secili prej tyre ka rolin e vet. Shteti është thirrur të ruajë drejtësinë, paqen dhe rendin e shoqërisë, të krijojë kushtet që çdo qytetar të jetojë me dinjitet dhe siguri. Kisha është thirrur të udhëheqë shpirtin drejt së vërtetës, të mbushë jetën me kuptim dhe të ushqejë dashurinë që vjen nga Krishti. Kisha nuk kërkon pushtet tokësor, sepse fuqia e saj buron nga kryqi i Krishtit dhe nga Ungjilli që ringjall zemrat. Nuk kërkon pasuri, sepse thesari i saj është dashuria e Zotit që nuk mbaron kurrë. Ajo është thirrur të dëshmojë të vërtetën, të japë shpresë dhe të kujdeset për shpirtin e njeriut. Dhe kur këto dy forca bashkëpunojnë, populli gjen jo vetëm paqen e jashtme, por edhe qetësinë e brendshme, jo vetëm drejtësinë ligjore, por edhe drejtësinë e ndërgjegjes. Së bashku mund të mbështesim arsimin, duke e pajisur rininë jo vetëm me dije, por edhe me vlera, të kujdesemi për të varfrit dhe të braktisurit, duke qenë pranë atyre që vuajnë, të ngremë ura solidariteti dhe mirëkuptimi midis njerëzve, sepse i njëjti popull që i është besuar Kishës, i është besuar dhe shtetit, dhe secili prej nesh sipas dhuratës që ka marrë prej Zotit, është thirrur t'i shërbejë Atij. Le të ecim pra së bashku, Kisha dhe pushteti tokësor, të bashkuar në dashuri për popullin tonë, duke qenë shërbëtorë të së mirës, dëshmitarë të së vërtetës dhe mbjellës së paqes. Dhe tani dëshiroj t'u drejtohem miqve, bashkëpunëtorëve dhe të ftuarve të ardhur nga e gjithë Shqipëria, por edhe më tej, nga mitropolitë fqinje të Kishës së Greqisë. Kryepriftërinj të shenjtë, klerikë dhe laikë të respektuar, sot zemra ime është e mbushur plot me mirënjohje për secilin prej jush, që ka marrë mundimin të udhëtojë nga larg për të qenë pranë nesh në këtë ditë historike. Prania juaj nuk është thjesht një gjest formal, por një shenjë dashurie, respekti dhe bashkëpjesëmarrjeje shpirtërore. Çdo hap që keni bërë për të ardhur këtu, çdo lodhje udhëtimi, çdo orë e kaluar për të mbërritur në këtë qytet të bekuar, është për mua dhe për këtë mitropoli një dhuratë e çmuar që do të mbetet në kujtesën tonë. Kjo ditë nuk i përket vetëm një personi, as një qyteti apo një kishe vendore. Kjo është një ditë e gëzimit të përbashkët, që na bashkon në një trup e në një frymë, ashtu siç apostulli na kujton se jemi një trup në Krishtin dhe pse shumë gjymtyrë. Prania juaj është një dëshmi e gjallë e unitetit të Kishës, e dashurisë që kapërcen kufijtë gjeografikë dhe gjuhësorë dhe e thirrjes së përjetshme që të jemi një zemër e një shpirt në shërbim të Ungjillit. Lutem që gëzimi i kësaj dite të mbetet në zemrat tona dhe të bëhet frymëzim për rrugëtimin tonë të përbashkët drejt dritës së Krishtit, i cili është udha, e vërteta dhe jeta. Fort lumturi, vëllezër të shenjtë kryepriftërinj, të nderuar miq e të ftuar, vëllezër dhe motra me Krishtin. Në këtë ditë të shenjtë, zemra ime ngrihet në lutje dhe falënderim, duke kujtuar fjalët e apostullit Pavlit, Të gjitha i kam të mundura me anë të Krishtit që më jep forcë. Me këtë besim, ia dorëzoj jetën dhe shërbesën time Zotit dhe lë veten në duart e Tij të shenjta. Ju lutem, mbështeteni me lutjet tuaja këtë shërbim timin të ri, sepse pa lutjet e popullit të Perëndisë Çdo peshkop është i dobët. Ju ftoj të gjithëve si një trup i gjallë dhe bashkësi e dashurisë, që së bashku të ecim në këtë udhë të bekuar. Të bëhemi një zemër dhe një shpirt në Krishtin, duke e kthyer çdo ditë të jetës sonë në një ofertë dashurie, shërbimi dhe falënderimi. Dhe e mbyll me fjalët gjithashtu të Apostull Pavlit, Atij që ka fuqi t'u forcojë, të vetmit Perëndi të urtë, përmes Jisu Krishtit, i qoftë lavdia në shekuj të shekujve. Hiri i Zotit tonë Jisu Krisht, dhe dashuria e Perëndisë dhe Atit, dhe pjesëmarrja e Shpirtit të Shenjtë, qoftë me të gjithë ju. Amin. Joanit, fort të lumurit kryepiskop dhe fort të hirshmit dhe perëndizgjedhurit mitropolit, të Mitropolisë së fort të shenjtë të Tiranës, Durrësit dhe gjithë Shqipërisë, të Lartit dhe Eksarkut të Ilirisë, Detit Perëndimit dhe gjithë Shqipërisë, Atit dhe Kryepariut tonë, të shumta i qofshin vjetët. Anastasit, fort të hirshmit dhe perëndizgjedhurit mitropolit, të Mitropolisë fort të shenjtë, të Korçës, Pogradecit, Kolonjës dhe Vollit dhe Voskopojës, Atit dhe Kryepariut tonë, të shumta i qofshin vjetët. Me uratat e etërve tanë të shenjtë, o Zot Jisu Krisht Perëndi, mëshirona dhe shpëtona. Me uratat e Kryezotit tonë të shenjtë, o Zot ynë Jesu Krisht, Perëndi, mëshirona dhe shpëtona. Ishte një emocion i paparë kur gjithë thrisnin i denjë. Shpresoj dhe lus tek Perëndia që i tillë të jetë misioni i tij deri në fund, të jetë një bari i mirë për të gjithë ne. Ju faleminderit. Urojmë Mitropolitin e ri të Korçës, mirë se erdhi në kryeqytetin e Ortodoksisë dhe në këtë qytet që ka një traditë shumëvjeçare dhe shekullore. Punë të mbarë baritore në grigjën e Perëndisë me dashuri dhe përkushtim të madh. Ka përkrahjen e gjithë besimtarëve. Jemi nga Enoria e Pogradecit, rinia e Pogradecit dhe sot morëm pjesë në shërbesën e fronëzimit të Imzot Anastasit. Shpresojmë që të që të bëjë një punë të denjë për këtë mitropoli dhe i denjë. Të ketë shëndet që të na udhëheqë neve ortodoksëve të rrethit të Korçës. Është i mirëpritur edhe në Oçish, pasi Oçishi është shumë, ka shumë fetarë, ka Nëntë kisha. Punë të mbarë, gëzuar, i denjë. Denjë, i denjë. Është njeri i shkëlqyer. Ne kemi ardhur nga nga Berati për t'i uruar atij mirëseardhje në këtë qytet. Nga zemra uroj Mitropolitin e Korçës punë të mbarë, Zoti i dhëntë shëndet, gëzim dhe dashuri dhe qoftë përherë i denjë për të drejtuar grigjën që i ka besuar kisha. I denjë. Me dy zgjedhjet që bëri Sinodi i Kishës sonë Ortodokse, dhe me fronëzimin e dy mitropolitëve të ri, atij të Gjirokastrës, Hirësisë së Tij Nathanailit dhe sot mitropolitit të ri të Korçës, Hirësisë së Tij Anastasit, Kisha Ortodokse kaloi me sukses edhe këtë periudhë tranzicioni. Për Median Ngjallja, nga Korça, Dhjakon Aleksandër Dimroçi.